Mirë, ne do të vijojmë në këtë pjesë tjetër të emisionit, ta mbajmë fokusin pikërisht tek gruaja dhe tek pozicioni i saj, por do ta sillem në një tjetër dimension. Krejt artistik. Është një shfaqje titulluar Un jam vet grua, e cila është sjell në një mënyrë fantastike nga aktori Adrian Morina në 30 variante të të qenurit një grua. Ne do ta mirpresim më njëherë në studio për të folur shumë pikërisht për këtë mesazh kaq të bukur dhe kaq të rëndësishëm të kësaj monodrame dhe eftoj me njëherë tani Adrian Morina. Adrian, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini, faleminderit që jeni këtu dhe shumë kënaqësi. Monodrama Un jam vet grua. Dhe në lëkurën e 30 personazheve që këtu duket se ka një lloj dinamizmi dhe një lloj energjie dhe një lloj përjetimi apo ndjesia krejt ndryshe nga që më mësuar të shohim vazhdimisht. Ju si e keni parë? Është pikrish natyrën time si aktor, e pëlqej teatrin me energji, me shpejtësi të madhe, me dinamik të madhe, për ata që më njohin dhe që kam përsjell punën time, pak a shumë e din që ky është Adriani, ose kjo është natyra e teatrit që Adrianit i pëlqen. Mrami kemi pas shfaqen, teatrin eksperimental, një eksperiencë jashtëzakonshme. Mund të them lirisht, meqense këto kohë kemi kaluar shkejt bashkë për pandemi dhe nuk kemi pas mundësi shumë me luajtur për sallat e stërmbushura dhe isha mase i lumtur mram për sallën e mbushur plot në teatrin eksperimental në kuadër të Fem Fest, për cilët jam falendërues shumë për hapësirën që më kanë dhënë me luajtur në kuadër të festivalit të shfaqjes Un jam vet grua dhe një ndjenjë jashtëzakonshme dhe sikur kam bindjen që ndoshta nga nota e mbrojtshme e tutje nuk e konsideroj më pandeminë, sepse ai publiku me ngjësinë vetë që madha, me energjinë që madha, është një shije komplet tjetër se sa më lutni në sallat me 20-30% të kapaciteteve që i kanë teatrat. Është përjetim krejt tjetër, kur sallat janë mbushur plot, kur ndeshësh mendoj me vështrimin e publikut, me duart rokitjet, me emocionin të gjithë artistëve. Ne aktorët e teatrit jemi shumë të lirë, na blihemi shumë lirë, me një duart rokitje çfarë është e mbrojtshme, ti e merr zemrën në shpirtin e secili aktor. Ashtu siç e jepni ju në skenë dhe për gjithë emocionet e veçanta që përcjellni tek publiku. E ndjekim më njëherë materialin që kemi përgatitur për shfaqjen Un jam vet grua dhe kthehemi sërish në studio për të marrë të tjera informacione me Adrianin. Un jam vet grua erdhi për publikun kryeqytetas në kuadër të ditës ndërkombëtare të gruas. Një melodram e vënë në skenë nga regjizori kosovar Kushtrim Koliqi nën interpretimin e Adrian Morinës. Një mesazh që vuri në pa çështjen e gjinisë dhe identitetit përmes syve të Charlotte von Maxeldorf, një spiune transgjinore që jetonte në Gjermaninë lindore komuniste. Drama e dramaturgu Dawn Wright bazohet në një seri revistash të kryera në fillim të viteve 90 me Charlotte von Maxeldorf, një grua transgjinore që ishte dhe elementi kyç i shoqërisë LGBT dhe një bashkëpunëtore e konfirmuar e policisë sekrete në Gjermani. Adrian Morina sjell këtë grua dhe një larmi personazhesh i fshehur pikërisht nën petkun e 30 të tillëve në vetëm 50 minuta, duke filluar me rolin e babait të Charlotte, rolin e tezës, atë të dashurit, rolin e vet si dramaturg, miqtë e Charlotte, ushtarët nazist e deri tek oficerët sekret. Shfaqja ka patur premierën e saj në botë në 2004 në Chicago. Ai u vlerësua me çmimin Pulitzer dhe Best Play, por se si e priti publiku shqiptar dhe ai kosovar, do ta rrëfej vet Adrian Morina. Mirë, jam rikthyer me Adrian Morinën në studio për të folur pikërisht për shfaqjen Un jam vet grua, e në fakt jo pa qëllim e sjellim në një ditë të tillë që është e veçantë edhe një mundësi e mirë deri diku për të folur pak më shumë edhe për t'i dedikuar pak më shumë kohë gruas edhe femrës në vendin ton. Tani, le të tregojmë pak për publikun, cila është baza kryesore e shfaqjes edhe çfarë do të ndjejë dhe do të përjetojë publiku në momentin që ndodhet i ulur rreth. Është një histori e vërtet, e bazuar në ngjarje të vërtetë. Domo historia e një transgjinori, Charlotte von Maxeldorf, e cila ka vendosur të jetojë si grua, e lindur para luftës së dytë botërore, e përjeton luftën bashkë me histori tjera përcjellëse, që të mos i themi krejt. Prej kohës që vendoset muri i Berlinit, mbetet në Berlinin lindor, të cilin e kontrollojnë Stasi. Peripetite shumë të përmbijetes dhe për rrujtjen e komunitetit që ajo e përfaqëson,
në bodrumin e shtëpisë së saj, e cili sot është muzej në Berlin, ekziston edhe sot. Dhe pastaj me shemin e murit të Berlinit, me ardhmën e demokracisë, jo vetëm në pjesën e Gjermanisë së mbetur, por natyrisht edhe në pjesën e Ballkanit ku ne jetojmë, e merr titullin më të lartë për ruajtjen e komunitetit që ajo përfaqëson dhe tragjedinë e madhe kur detyrohet që të marrë azil në Suedi, sepse edhe në Gjermani fillojnë ta anatemojnë. Hera parë që kthehet prej Suedis në Berlin është pas 7 vitësh që kërkon ta vizitoj muzeun e saj. Dhe në momentin që shkon në muze ajo pson një infarkt edhe vdes aty. Kjo është historia e jashtëzakonshme e Charlotte von Mallersdorf, e cila pa dashur ta mbroj vetëm personazhin e saj, sepse sikur çdo personazh tjetër, aq më shumë kompleks, çfarë është Charlotte von Mallersdorf, ka shumë dritë hije, nuk është një personazh vetëm bardhëzi, ka shumë ngjyra brenda, ku ne si edhe unë si aktor për dhe regjisori Kushtim Kuriqi, për asnjë moment nuk përpiqemi ta mbrojmë Charlotte von Mallersdorf, por ne përpiqemi që ta personifikojmë sa më mirë, që me mri me sa më shumë drithije, sa më shumë gjyra të publiku. Po është një personazh i jashtë zakonshëm, i fuqishëm, i papërsëritshëm, andaj edhe prej momentit parë kërë kam ledzu veprën, që më ka dërguar Artur Lena nga Kanadaja, e falenderoj shumë, kam qeni ma gjepsën për mënyrën se si është të shkuar, nga se kur e ledzon, autori është Amerikan, Doug Wright, kur e ledzon, ti ishe që aty janë bitë 20 personazhe, të cilat ne pasaj kemi reduktuar dhe kemi mbajtur vetëm ato që me thonë në kanë hyneve në punës, në rëfimin që ne kemi dashur të atregojmë, dhe në fillim të ma gjemës është dhe thu, wow, qëfar teksti bukur, kemi me inskenu gjithësësi. Dhe pasaj kur të kujtohet që ti do t'i lush gjitha të personaje. A ishte kjo sfida me madhe e kësaj shfaqe dhe kësaj monodrama? Është sfida jashtë zakonisht shumë e madhe, jo vetëm kjo tekst, po tekste tjera të cilat luhen me disa personaje prej një aktori, dhe zakonisht aktorët i pëlqenjë këto sfida dhe kanë dëshirë të atregojnë talentin e tyre, po të them drejten arsyja pse unë kam zgjedh këtë tekst, nuk është pse kam dashur t'i tregoj dikujt tjetër se sa i talentuar jam unë dhe se sa ka mundësi të bëjnë teatr dhe se si ka mundësi t'i bëjnë transformimet prej rolit në role dhe kështu. Për kundrazi, besoj që deri tash në karirën që e kemi ndërtu deri sot, ne jemi dëshmuar dhe njerëz na kanë pa dhe ne kemi mundësi një herë t'i dukemi dikujt si aktor i mirë dhe herën e dytë dhe të tretë, po jo në herën e 40. Dhe arsyeja pse e kam zgjedhë këtë tekst është për shkak se viteve të fundit, më thonë lirisht këto 7-8 vitet e fundit, 10 vitet e fundit, jam shumë i angazhuar në teatrin, angazhuar, për mos u thon teatrin politik, në teatrin i cili ju flet njerëzve, në teatrin i cili ju shërben njerëzve, i cili flet për komunitetet e marginalizume, dhe në mesin e gjithë këtij mozaiku të shfaqeve që kam përzgjedh, më thonë sigurisht prej vitit 2011, kur kom vendosë të bëhem aktor i vërtet, jo vetëm i televizionit, kam disa shfaqe që muj me folë, të cilat vërtet i përkasin teatrit politik, dhe kjo është një prej më të fuqishmëve që kam punuar dhe risat. Më të rojqit pak vëmëndjen, vendosë të bëshet aktor i vërtet dhe jo vetëm i televizionit. E thash kështu pak me rengë, që të një ju. Letë një kuptuam. Zakonisht një profesor i uni, cili natyrisht e ka huazuar, a i thot që në televizion, në filma të gjiruar, thot, ju keni pa shpesh herë që edhe a i qeni lesi kthehet në shtëpi një filmi vjetër sa kur kemi qenë fëmijë, thot aty është në rol kryesor dhe qeni, thot në teatr është pakës probleme qeni në rol kryesor, pakës problem. Po, jo, pavarësisht që kam njësë teatrin që ishë për viti 2000 e punoj, edhe si student, kam bo një kthes me qëllim, natyrisht, ku kam marrë një fokus shumë atë ma në teatr, sepse konsideroj që aty përkas. Edhe saher që kam mundësi të zgjedh pjesë, me qenëse si aktor, jo gjithmonë tjepët mundësia me i zgjedh shfaqet ku t'i luan, unë jam aktualisht i punësuar në teatrin kombëtar të Kosovës, i aktor i rregullt, dhe me produksionet tjera private që punoj, por ku kam mundësi që të imponoj ato tema cilat mua më interesojnë, t'i shty për para, ose tekstet që unë i gjej, kam dëshirë t'i bëj, sepse konsideroj që teatri ka lindë me nevojen për me i bo njerëzit matë mirë. Edhe shpesh herë edhe e them, që se teatri ka rritë më ndryshu mu, unë e besoj që teatri ka me rritë me ndryshu këtë civilizimin. Vërtet? Absolutisht po, dhe për këtë punoj verbrisht gjdo ditë, me dashurin matë madhe, si kur një filestar që sa po e ka njësë karrierën e vetë.
Ta kthejmë pak fokusin, mendoj që kemi shumë gjëra për treguar edhe për ju personalisht edhe për gjithë rrugtimin tuaj në art, por kjo mbase mund të mbetet edhe për në vazhdim për të ndërtuar edhe për të realizuar një profil ashtu siç duhet, por unë jam vetë grua, mbi 30 personazha, cili ka qenë, ishte sfidë pa diskutim, por ju më thatë që në gjithë energjinë dhe dinamizmin që ju edhe e doni vetën si aktore dhe që e ndjeni mbase edhe më mirë, nuk ka qenë fort e vështirë, por gjithsesi ndër gjithë këto personazhe, cili mbase ju ka shënuar ose ka qenë dhe më sfidues për ju? Natyrisht që personazhi kryesor i veprës, rreth që të zhvillohet e gjithë historia, Charlotte von Mazur, padyshim që është kryesora, sepse shpesh herë kishim edhe konflikte edhe me regjisorin, ku në raste unë si aktor, prej pozicionit të Adrianit, përpiqem me mbrojt personazhin, ndërsa regjisori provon me të rregu një anë më të errët të personazhit, ose nga njerë kishim edhe, si të them, këndvështrime të ndryshme, për të njëjtën situatë. Edhe aq më shumë kur ti je i vetëm në një proces dhe 8 orë në ditë prova, regjisori merret vetëm me ty, nuk ke kohë për pauza, sikur në shfaqje ku për shkakun ti punon 8 orë në ditë, po janë 20 aktorë dhe ti ke kohë. Merr kohën tënde. Këtu ka qenë shumë më e vështirë ku gati ti jeton vazhdimisht me personazhin. Por natyrisht edhe gjithë personazhet tjera për rreth, janë personazhe të jashtëzakonshme, qysh prej autorit, me qenë se Doug Wright ka qenë ai që ka intervistu dhe gjithë shfaqen, gjithë tekstin e ka shkruar mbi intervista që ka realizuar me Charlotte von Mansdorf, e ai e ka shkruar edhe vetën si personazh aty, edhe kjo ka qenë shumë interesant, për shkak se nuk ish lehtë me lujt personazhin e vet autorit. Vet autorit, i cili megjithatë nuk imponohet shumë në vepër dhe është rol bardhës, po nuk imponohet shumë në vepër, më tepër ju jep hapësir karaktereve të tjera, si them karaktereve tjera, polic, ushtarak, nëna e Charlotte, babai i Charlotte, tezja, antar tjerë të familjes, edhe gjithë këtë farë mozaiku të personazheve që ne i kemi zgjedhur diku 30, përndryshe në veprën origjinale janë mbi 40. Mbi 40 personazhe. Sa minuta zgjat shfaqja? Shfaqja zgjat një orë, fiks një orë. 60 minuta mbi 30 personazhe. 60 minuta zgjat shfaqja. Përndryshe është hera parë që kam punuar në dram, ndoshta besoj që do të jetë edhe e fundit. Nuk kam dëshirë me pri shijen që më halon kjo shfaqje, edhe që e kanon edhe publikut natyrisht, nga se përpara kur kam pa monodrama, zakonisht kam thënë, asnjëherë nuk më shkon mendja, sepse komunikimi në teatr është drejt për drejt në sy, sikur ata ashtu që flasim, dhe kjo është ajo magjia në teatr ku ti komunikon me partnerin dhe e bart energjinë te shikuesi. Ndërsa këtë herë e kam pasur komunikimin edhe më të drejt për drejt, drejt për drejt me publikun. Nuk ka kush kanë më shumë se sa kaq. Për 60 minuta, me situata të ndryshme, publiku përjeton edhe qeshura, edhe lot, edhe dram, edhe luft, edhe dashuri, edhe mbijetesë, edhe gjithçka tjetër. Vërtet jam kam qenë i fascinuar kur kam lexuar tekstin dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore. E pastaj po them ndoshta për rrugë, ndoshta nganjëherë i kam rrapi shmand sepse është punë shumë e lodhshme, shumë dhe punë shumë e madhe. Po. Por që ja ka vlerë. Kemi një rezultat, një shfaqje kaq të bukur dhe kaq fantastike me kaq shumë emocione dhe kaq shumë përjetime brenda vetëm 60 minutave. Cila mendon se ka qenë një pikë ose do të jetë për të gjithë ata që do zgjedhin ta shohin në vazhdim që e tron ditë ose shkon deri diku publikun edhe perceptimet e tij? Ne kemi ndërtu dy bota të Charlotte von Mansdorf, është ajo botë për cilën ajo flet, dhe kemi ndërtu botën për cilën ajo nuk flet përmes videove, të cilat në veprën originale nuk janë, por që ta zëm, Charlotte thot që me qenë se ajo e ka vrarë babajnë e vetë, në historinë e vërtet, dhe ajo thot që pa dashi ka ndodhë, ndërsa ne në video shojmë një projekcion ku ajo vërtet shkon, sepse është vërtet që është njësur prej Prusis, është njësur e Enkas që shkojnë shtëpita vras babajnë e vetë, cili ka qenë një kriminell edhe për familjen e vetë, edhe për i cili ka qenë nazist, edhe ashtë imaginojnë qëfar personajit duhesh me qenë për me vra këtë do qoftë, lere me babajnë tënë, dhe sa është e fështirë edhe për ty si aktor me përzgjedh me lujtë, po ne kemi lujtë shumë me këto dy pjesë, me rëfimin që ajo e thotë para publiku dhe pjesën e erdhë për cilën ajo nuk fletë, po për cilën ne kemi vendosë me shpërfaqën me zvidove. Në qofë se ka diçka kështu që dveçantë krejtë është një mbishkrim në fund të veprës, në cilën kemi punu shumë gjatë me regjisorin, ku Charlotte von Mansdorf
pavarësisht që akuzojnë për gjitha dëbëmat e saj, që i ka kalu për gjithë historisë, me një studio televizive ma di ndodhë debati i fundit, Charlotte von Molsdorf fillon edhe të pyes njerëzit pse ata nuk interesohen, pse kjo është kështu si është. Edhe fillon të ju thotë që a ju ka ndodhë ndo njëherë dikush të ju pështyjë rrugës fytyrë sepse ti je ndryshe, a ju ka qa dikush kafkën ndo njëherë vetëm se je ndryshe, a ju ka më përzën prindrit e juj nga shtëpi tuaja vetëm se jeni ndryshe, si ishit ndi si kur kishit qenë gjatë gjithë kohës të rrethum me njerëz të cilët mendojnë që ti je imoral, si do të ndihshit si kur kishit qenë të larguar prej shoqënisë, edhe shumë pjesë të tjera, si datë nuk po i them tani, po vërtet, ne duhet shpeshherë ta pyesim vetën dhe jo të më gjykojmë për cilin do njeri, qoftë familjes, qoftë komshi, qoftë personalitet që ne e njohim, edhe për arsyet pse ata njerëz janë ashtu. Dhe po flasim për një komunitet i cili është jashtëzakonisht i persekutuar, po flasim për një komunitet totalisht të pambrojtur, jo vetëm te ne, po gjithandej në për Evropë, për krimet që ndodhin. Ne e dim që nuk ka krejt pa kësko në Turqini vajze kanë gurzu, vetëm se ka vendos tjetë ndryshe, dhe pa dyshim që, po them, me shfaqen ton, në qofë se kur gjithë tjetër të pak të një bëjmë njerëzit të mendojnë për vetën e tyre mas pari, e mandej edhe për të tjertë, dhe po them, prap, vazhdoj me besu që teatri e komision me i bo njerëzit matë mirë. Matë mirë. Adrian, kur do të mund të jepet shfaqja në vazhdim për të gjitha ta që janë të interesuar? Ne kemi pasë mëramë vetëm kuadrë të FemFestit, me qenë se në kuadrë festival luë vetëm një natë, po bashkë me Altinit dhe Ilirianën, naturisht të asilim në Tiran, me qenë se publiku ishte në numër shumë të madhë mëramë në teatrin eksperimental, u pritë jarëzakon ishtë mirë, e jam me shpresë që ne do të vim shumë shpeti, kemi të pakën dhe tre shfaqet të tjera në Tiran. Do të jeni shumë shpejt, kjo është me rëndësishme, ne në vazhdim do të komunikojmë edhe me publikun më pas për ti lajmëruar për datat, për orarët dhe për çdo gjë tjetër. Kënaqësisht shumë që u kisha në studio. Shumë faleminderit. Më mirat edhe shumë sukses. Shumë faleminderit edhe juve për kohën edhe për hapësirën që e keni dhënë me fol për teatrin. Faleminderit, kënaqësia e gjitha jona. Kemi një ndërprerje të shkurtër, qëndroni me ne.